Në dorë mban peticioni me 12.704 nënshkrime. Këtu firma të dhëna kundër projekt ligjit për amnesti, drejtori Kipredit Ilir Deda ka vendosë të dërgoj presidentës së vendit. Me shpresën që ajo nuk do të nënshkruaj këtë projekt ligjit që u miratua me 90 votat e deputetve, Deda i shëqyruar me përfaqësues të tjerë të shëqërisë civile, ja dorëzoi peticionin i shefës së tij. Deda ka thënë se ligji si duket aktualisht, nuk i përket serbëve të Kosovës, por i amneston një kategori shumë të gjerë të veprave penale dhe krimeve që janë kryer në Kosovë. Dhe për integrim të pjesës veriore të Kosovës duhet të amneston ata që duan të integrohen. Nuk mund të ketë amnesti për njerëz që janë edhe në kuvendin e Republikës Kosovës dhe cilët nuk kanë, cilët e kanë thyë ligjin, apo dhe cilët janë afër partive politike. Presidenti e cila pranoi peticionin, nuk foli nëse do të marrë parasysh kërkesat e tyre. Por ata që arritin të mbledhin këto nënshkrime, presin që ja jaga, ta kthejnë në kuvend këtë projekt ligj. Ne në anën tjetër i argumentuam që ka një hapësirë shumë të madhe, përmes së cilës presidentja mund dhe duhet në kuptim të kushtetutës së vendit ta kthejë këtë ligj në kuvend. Përfaqësues të shoqërisë civile kanë thënë se nëse nuk vjen deri te kthimi i ligjit në kuvend, çdo institucion ndërkombëtar do t'i dërgohet ky peticion me kërkesat e njëjta që është dërguar edhe presidentës. Çka e kujtë? Ja, kanë dhënë.